Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Komuniteti hebrej të përfshihet në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut. Ky është propozimi i Partisë Liberal Demokratë në intervistë dhënë për misionin Klik Plus në TV21. Duke folur për hapjen e kushtetutës dhe përfshirjen e bulgarëve, kroatëve dhe malazezëve, deputeti thasë do të kërkojnë përfshirjen e komunitetit hebrej. Është zotimi ynë për të cilin do të përpiqemi, deklaroi Monika Zajkova. Ndryshimet në kushtetutë të Maqedonisë së Veriut janë pjesë e marrëveshjes mes Shkupit dhe Sofijës për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Brenda 5 viteve të ardhshme pritet të përfundoj korridori 8 rrugor nga Shkupi në Qafthan. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve të Maqedonisë së Veriut, Blagoj Bozhvarski, në intervistë televizive deklaroi se duke filluar nga viti 2023, nëse kompania fillon punën në teren, e gjithë korridori 8 nga Shkupi, jo në orë, por në Qafthan, në kufi me Shqipërinë, do të ketë seksione të reja moderne që do të shtrihen ndoshta në një nga terenet më të vështira në të gjithë gadishullin ballkanik. Bozhvarsi informoi për një rrugë krejtësisht të re nga Gostivari në Kërçov, ndërsa janë duke shqyrtuar variante nga Gostivari në Tetov. Rajoni. Kandidatët për Këshillin Gjyqësor të Kosovës merren në shqyrtim nga Komisioni për Licitacion mandate, imunitete dhe rregullore në kuvendit. Kryeu i komisionit tha se prej tyre pritet të paraqesin vizionin. Do marrë pjesë nga fillimi deri në fund. Nëse të vijnë tek një kandidat, pastaj vihet në mbledhje për kryesisë, marrin pauzë të shkurtër, fazë plenare. Deklaroi Adnan Rustemi. Futjes së Nano Albit në një mjedis e kemi gati. Qendër nanoteknologjie në Shqipëri. Ky është premtimi i kryeministrit Edi Rama në fjalën e mbajtur gjatë konferencës ndërkombëtare të nanoteknologjisë mbajtur në Tiranë. Merret e pranishme në takim, ministri i Arsimit dhe Sportit, Evis Kushi, kujtoi fondet që ofron qeveria shqiptare në drejtim të kërkimit shkencor. Gjithashtu që nga viti 2018 ne kemi një program të ri të financimit të infrastrukturës së kërkimit shkencor, ku financojmë rreth 1.5 milion euro në vit në laborator dhe mjete për kërkimin. Ndërsa kryetari i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë kërkoi shumëfishim të financimeve për shkencën, ndërsa qendra të kërkimit shkencor duhet të kthehen në qendra rajonale. Një model për ne pikërisht është njësia nanoalp. E curia saj 3-vjeçare në drejtimin e miku dhe kolegu ton Arben Merkoçi ka kryuar tashmë bindjen për nevojën dhe mundësin për të formuar një qendër rajonale model të kërkimit këtu në Tiranë. Ishte Skënder Gjinushi. Presidenti Shqipëris Bajram Begaj kërkon nga magistratët e rinj që me punën e tyre të forcojnë pavarësinë e sistemi gjyqësor. I pranishëm në 25 vjetorin e shkollës së magistraturës, kryeshtetit shqiptar apeloj që rekrutimi dhe vlerësimi të kryet me objektivitet. Pavarësia dhe panshmëria në punën tuaj sot janë çelësi i pavarësisë dhe panshmërisë së gjyqtarëve dhe prokurorëve nesër, do thot vendime të drejta dhe të panshme nesër, tha Begaj. Bota. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë këshillon Bashkimin Evropian që të planifikojë kursime në përdorim të gazit për të shmangur problemet në zinxhirin e furnizimit këtë dimër, duke mbajtur rezervat e gazit në nivele të përshtatshme. Deri në fund të sezonit të ngrojes, kërkesa duhet të reduktohet nga 9-13% në krahasim me mesataren e 5 viteve të fundit, ka thënë agjencia. Lufta e Rusisë në Ukrainë dhe reduktimet e mëdha në furnizimet me gaz natyror në Europë janë duke u shkaktuar dëme të konsiderueshme konsumatorëve, bizneseve dhe gjithë ekonomive, jo vetëm në Europë, por dhe ekonomive në zhvillim, deklaroi drejtori i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë, Keisuk Sadomori. Bizneset dhe familjet në Itali po përballen me fatura rekord të energjisë elektrike. Deri në fund të vitit, një familje normale pritet të shpenzojë rreth 1322 euro, nga rreth 632 euro që kishte paguar një vit më parë. Në muajt e vijim, disa nga masat që ekzekutivi Draghi miratoi për familjet dhe bizneset do të skadojnë, ku përfshihen ulja e aksizës për karburantet dhe zbritjet në fatura. Në këtë kushte, qeveria e ardhshme do të përballet me një situatë ekonomike në ndryshim. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.